Ukraina planifikon të zëvendësojë monedhën e vogël kopek për të hequr një simbol të mbetur nga dominimi i dikurshëm i Moskës. Guvernatori i Bankës Qendrore shtoi se ndryshimi pritet të përfundojë brenda këtij viti. Monedha kombëtare hyrvnia u fut në qarkullim në vitin 1996, 5 vjet pas pavarësisë nga Bashkimi Sovjetik. Ukraina prodhoi monedhat e saj për mbajti emrin sovjetik kopek. Valutat e reja do të quhen shah, një term historik Ukrainas, duke shënuar një tjetër hap të vendit për të shkëputur nga Rusia, pothuajse 4 vjet pas fillimit të pushtimit të plotë rus. Duhet të përfundojmë reformën monetare dhe të hiqim çdo lidhje me Moskën. Ne kemi termin ton dhe ka ardhur koha ta marrim sërish. Parlamenti i Ukrainas po përgatitet të shqyrtojë projektligjin për zëvendësimin e monedhës, ndërsa Banka Qendrore po organizon debate publike, ekspozita dhe aktivitete për të rritur ndërgjegjësimin. Termi shah, që do të thotë hap, është përdorur si njësi monetare në Ukrainë gjatë shekujve 16 dhe 17. Gjithashtu, kartë monedha me këtë emër ka qenë në qarkullim gjatë revolucionit të Ukrainës të viteve 1917-1921, shpjegoi guvernatori. Sot kopek përdoret vetëm në 3 nga 15 ish republika sovjetike. Në Rusi, Bielorusi dhe Ukrainë, shtoi ai. Rusisht ka qenë për shumë Ukrainas gjuha e parë deri në fillim të viteve 2000, ndërsa popullsia kishte një qëndrim pozitiv ndaj Moskës. Për lufta e ka ndryshuar situatën. Shumë njerëz kanë hequr dorë nga lidhjet me gjuhën dhe kulturën ruse. Qindra fshatra e qytete kanë ndryshuar emrat e rrugëve dhe kanë hequr monumentet e figurave sovjetike. Gjithashtu janë hequr pllaka përkujtimore për shkrimtarë, artistë dhe shkencëtar rusë që kanë jetuar apo punuar në Ukrainë. Një sondazh realizuar në shtator nga Instituti Ndërkombëtar i Sociologjisë në Kiev tregoi se rreth 91% e ukrainasve kanë një qëndrim negativ ndaj Rusisë, ndërsa vetëm 4% shohin atë pozitivisht.